Atëherë kur çdo qytetar i Kosovës e kupton që duhet jetë polic i Kosovës, ai është polic me uniform, po kur do të bashkëpunoj me organin e sigurisë, që dhe na një jëmë tash sigurt se i kem ata, fjala vije për me kuptu shikus ma mirë, e tash këtë rast psikologu, i kem dy psikolog këtu, nëse dikush plason para juve Petrit, edhe para juve Donjeta, e një çrregullim edhe ju deklaron se ai do me qenë shumë intim me juve, që ka ndonjë shenjë, e këtu është ai reagimi, që ju me bashkëpunu me polici, edhe për shembull me thonë të lutem keni vëmendje filan personin. Po, për shkak se ndodh që kjo? Po, kështu që sepse na nuk do të çka do që po ndodh. Po ndodh vrasja, menjëherë ju kthehet e shpata policisë, prokurorisë, gjykatës. Policia e Kosovës po tholi, krahasim me institucione tjera, është institucioni më kredibil që për gjithë këto vite, gjitha instanca ndërkombëtare janë krenu me këtë institucion. Po du të kuptoni policia se një shkon shpi njerëzve, mi apo depresionin. Vetëm diçka, këto në besoj që policia e Kosovës janë pregadit, mire përmeni zotriu kanë marrë dhe trajnime jashtë, edhe unë kam qenë pjesë e trajnime për shembull në Amerikë. Mirë, po e marrë si shembull, mu më interesojnë praktikat në Evropë, me që se jam penaliste, kum pas rast me mbrojt shumë vrasje, mu më interesojnë qysh e trajtojnë, te na parashihet në kodin penal, kur maten dënimet të karakteristikat personale, i shikojnë dhe evidenca. Në shtetet pe marrëm Zvicrën, 3 ditë e merë edhe interviston gjatë hetime po foli, prokurori personin i cili ka ardhë te akti, e ka kry vrasjen 3 ditë prej kur ka lind, që për mu ka qenë shumë befasuse. E tash këtë drejtim, po flasëm për të ndjerin, tash këtë drejtim mund çdo kush që din ndonjë informat për të ndjerin Festim, janë organet e ndjekjes, janë prokuroria, SPAK-u orientimisht, me ditë që diçka ka pas një çrregullim, diçka. Përmendet shumë me të drejtë, fal.